dashur qytetarë dhe qytetarë, demokratë dhe demokratë, një përshëndetje të përzemërt dhe nderimin tim më të madh të mbledhur sot në këtë protest, e cila në vetvete dhe në vërtet përfaqëson një protest ndofta nuk mund të vlerësohet apo cilësohet me asnjë, me asgjë tjetër veç se një protest e shejt. E shejt sepse e shejt është fjala e lirë. Dhe sot ne jemi këtu në protest për fjalën e lirë. Një nga martirët e gjallë të fjalës së lirë, Salman Rushdie, thot se fjala e lirë është gjithçka, është vetë jeta. Vetë kuptohet. Jeta si gjallim, si gjalles, ekziston dhe pa fjalën e lirë. Por qenjet njerëzore që nuk kanë fjalën e lirë, nuk janë asgjë tjetër veç se automat mjeran të mbretërisë së frikës. Pa fjalën e lirë nuk ka mendim. Pa fjalën e lirë nuk ka dignitet. Pa dignitet njeriu nuk ka vlerë. Liria është bosh, është kretir e vërtet. Miqtë mi, si ta kuptojmë ne sonte këtë protest? Ta kuptojmë sonte këtë protest si një nderim, si një mbështetje për gazetarët shqiptarë, pas gjithash dhe mbi gjitha. Të ndalemi pak. Ata janë e vërteta parlamentarët e fjalës lirë pa imunitet. Dhe beteja e Tiranit kundër fjalës lirë filloi kundër atyre. Filloi kundër atyre. Po pse? Me të njëjtin motiv si diktator të gjithë kohërave. Po të rikthehemi pak në analizë, do gjejmë se diktatori teokratik Calvin dogjin turn e druve servetin, sepse si shta ju, serveti me fjalët e ti me përçmon të mua. Karl Jasper thot se gjatë diktaturës naziste në kohë lufte, të thoje një fjalë kundër regjimit apo të bëje opozit, duhet të hapje me duart e tua varrin. Po në diktaturën komuniste në Shqipëri, Hitleri shqiptari pas luftës, me dhjetra, me qindra dhe me mira, shqiptar hapen dyrët e burgjeve dhe varret e tyre me fjalën e lirë. Për fjalën e lirë. Kombi humbi poet të jashtëzakonshëm, të cilët nuk pranuan në asnjë rrethan të bëhen këngëtar të regjimit, por mbeten të pavdekshëm në vargjet e tyre, këngëtar të zvërtetës, Wilson Bloshmin, Gens Leken, Trifon Gjagjika, shumë e shumë të tjerë. Por nuk qenë vetëm poetët, artistët, ata të cilët paguën dekada burgje, burgu,
apo hapen vort e tyre me veprat e tyre, jo, jo, edhe qyretar, edhe tri, edhe për një fjal, Enver Hoxha ekzekutoj Shkelzen Doçin, mikun e djalit ti, vetëm e vetëm se a ju, a ju kishte urrejtje për Enver Hoxhën, dhe sa po mori vesh diktatori, e quen pas skuadrës ekzekutimit. Kristaq Rama Ramizalia, do të varnin në litar, Hafzinelen, vetëm se i këndoj Liris, i këndoj Kosovës, u këndoj drejtave të njeriut. Sot, skuadrat e pushkatimit nuk janë më, por janë skuadrat e mafjes. Sot, liria e shtypit, liria e fjalës, po vdes, realisht po vdes. Le të kujtojmë pak ngjarjet e fundit. Edi Rama mësor se një gazetar i ndeshëm, që nuk shitej, nuk blihej, që të gjithë ndiqnim kronikat e tij me interes, Elton Qyno, kishte zbuluar se emri i tij figuronte në dosjet e krimit, në regjistrimin e krimit. Çfarë ndodhi? U rikthye me sjeta. Çfarë ndodhi? U rikthye në kohrat më të zeza të sigurimit të shtetit. E rëmbeu me duman bandit të tij. Rëmbeu gazetarin. E trajtoj në mënyrën më shqerëzore. Vetëm e vetëm. Ti shuan të emrin që i kishtë të registruar. Po kështu, zonja Xhamo, pse guxoj, bazuar në dokumenta zyrtare, ti bëj radiografinë e Rion Velis. U kërstua me jetë nga banditi. Sa gazetarë të tjerë, prandaj miq, kjo protestë kushtohet këtyre rradhë parë. Po cila është më tragjike në këtë moment? Po më tragjike është se në gjitha këto raste, a u mbështeten këta kalosh të fjalës lirë nga media tjera, rallë, shumë rallë, ndaj gazetarve, parlamentarve të fjalë lirë, është sulm ndaj secilit prej jush, është sulm ndaj dignitetit tuaj, është sulm ndaj të drejtave tuaja për të informuar. Dhe s'ka asgjë, Edi Rama s'kërkon asgjë nga ju, përveç indiferencën tuaj, që të vazhdoj vepër e ti të zezë. Mos kemi iluzion se fjale e lirë është antidoti absolut i diktaturave, se vdekja e saj është vdekja e lirisë, është vdekja e demokracisë, se pa fjale e lirë mund t'jesh i pasur, mund t'jesh profesionist i zoti, mund t'jesh çdo gjë, po njëri me dijetet nuk je kur. Miqtë mi, u drejtojmë sot qytetarëve shqiptar. Kjo ishte për mediat, por kjo është në tronditësja. Mirë po, historia ka provuar. Historia e Shqipërisë ka provuar. Historia e botës ka provuar. Se në aktin e parë madhor, për të vendosur sistemin e frikës dhe diktaturës, regjimet bëjnë gjithçka për të heshtur opozitën. Me heshtjen e opozitës,
me përpjeket për të heshtur opozitën, ata arrin, ata arrin, të ngulisin, friken, gjerë në palc, çdo qytetar, të shndroj njeri unë krenar, qenje babat pa Zotit, me një larvë, që zvarrite, që gjallon, në mbretrin e friks. Pra, e thash në fillim, kjo protest, është e shejt, sa asgjë nuk do na hy, Edi Rama, përveç se të marrë fjalën e lirë. Po pse ndale mund të ka hy, se vetëm ai është i tillë. E kam, dhe nuk është vetëm, është me bashkëshortin e ti. Do mbetet memoria e timet e pashnyrë. Në ata kur, si kur t'ishte Zola Macbeth, Linda Rama fton gazetarët në palatin presidencial, dhe u thot në fjalim, po ju thot, me ato vetëm sa nuk u tha shtriga, po ju me ato fjalimet tuaja, që mi bërni helme dhe gjilpera burit tim dhe ne. Imaginoni ju, se që fandajnë ata për fjalën e lirë, për dignitetin e qytetarëve. Ndaj dhe sot, kjo protest duhet jetë një thirrje në ndërgjegjen e çdo shqiptari. Mos u mërzitni, mos u lodhni, mos u tremni. Ja u them unë ju, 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 se sot parat e drogës, falangat e krimit që kanë pushtuar çdo institucion, vërtet mbjellin frikë dhe terror. Po ata e bëjnë këtë, ata e bëjnë këtë vetëm se nuk ngrihemi ne. Ju garantoj ju se në momentin që ne ngrihemi, nuk ka tunel, nuk ka vrim, nuk ka vend më për Edi Ramën në Surrel, Tiranë, as Shqipëri. Duke përfunduar, duhet të them dy fjalë edhe për 33 vjetorin. Duhet shpërndërimin tim më të madh, mirënjohjen time më të thellë, të pakufishme, për ata gazetar, për ata student, po dhe për ata punëtor, për ata punojës të kombinatit poligrafik, të cilët në një natë vërtet të bardhë Zoren, numrin e parë të rilidjes demokratike me datën 6 janar të vitit 1991. Ajo dit ishte nofta si asnjë dit tjetër. Ai mëngjezi ftoht ishte nofta me ngjezi më i elektrizuar i këtij vendi dhe i këtij kombi. Njerëzit e hetur për fjalën e lirë pritën gjithë natën të katran të vendit publikimin e saj. Është nderin e atyre që e publikuan